ore për një tregu financiar. Për ti aftësuar këto liri, për fillim, do të nënshkruajmë një marrëveshje shumë të rëndësishme, më tutje edhe dy memorandum të rëndësishëm për bashkëpunim, që të sigurojmë kushtet për zbatimin e këtyre lirive, e dëgjuam apelin e bizneseve nga të rajonit dhe i filluam hapat e përcaktimit të minimumit ose të menjanimit të procedurave administrative gjithkund ku kjo është mundshme. Në tre vendet jemi në fillim të digitalizimit të përshpejtuar të procedurave administrative dhe të bazave të të dhënave. E dëgjuam dhe e pranuam ftesën e personojnë nga rajoni me fjallët më pak historie, më shumë ekonomi për të mirën dhe për armëdhrin e qytetarëve. Qëllimin për një treg të integruar ekonomik për meritje shtesë të PBB-s në rajon, për shkak se të ndërlidhur do na bën më të fuqishëm, këtë e bën Ballkanin më tërheqës, më konkurrent dhe më të afërt të tregjeve të Bashkimit Evropian. Të nderuar, më suksesi i Bashkimit Evropian për të plotësuar premtimet për hapjen e negociatëve të Serbisë, Maqedonisë dhe Shqipërisë dhe klasterit të parë të Serbisë dhe Maqedonisë dhe liberalizimit të vizave në Kosovë, është kundër idesë evropiane, kundër interesëve të Bashkimit Evropian dhe kundër të me të përcaktimit e antërsimit të këtyre dy shtetëve në shtetet evropiane, në Unionin Evropian, jo vetëm për Shqipërinë dhe Maqedoninë, por edhe për Serbinë dhe Malnezi, por ne nuk mund të presim. Gjithë problemet e brendshme të Bashkimit Evropian duhet që të zgjidhen që ne të mund, si dhe qytetarët tonë, të ecim para. Ne jemi këtu, edhe aty, kur Bashkimi Evropian të jetë e përgatitur, ne presim të përgatitur me lehtësime të përgatitura për qytetarët tonë dhe me nisma të zhvilluara ekonomike. Për ato do të flasim sot dhe shpresoj se Bashkimi Evropian do të gjejë mënyra që të sigurojë edhe financim për të njëjtat, veçanërisht që pjesa dërmuese e tyre është janë pjesë e agjendës së gjelbër. Por sot nuk jam këtu që të flas për Bashkimin Evropian, jam këtu që të flas për qytetarët tonë, për vendet tona, për idetë tona dhe për Ballkanin tonë evropian, për Ballkan perëndimor, për këtë rajon të hapur. Për një rajon dhe nisme e cila sot do të prezentohet me një emër të ri, emër i cili pashqyron realitetin e ri që sot premevohet nga gjithë neve këto liderët, ekonomistët, qytetarët e Shqipërisë, Serbisë, Maqedonisë së Veriut dhe vendeve tjera nga rajoni. Gjithë së bashku i japim një impuls të ri të hapësirës re ekonomike të tregut të ndërlidhur ekonomik. Tregu i ndërlidhur ekonomik kanë për qëllim që të hapi nisma të re ndaj integrimit tonë, rajonit tonë, jonë, ka së pravësisht 18 milion banor dhe kjo është një kapital serios që të fuqizoj ekonomit tona, të rrisim i rëqenjën e qytetarëve tonë dhe të bim investimet të mëdha. Kjo mundësohet shumë rënd nëse çdo njëri prej neve e bën këtë veshmas. Me përputhjen ose harmonizimin e politikave të investimeve dhe një koordinim më të mirë të promovimeve, do të krijojmë një dukshmëri të potencialeve të ekonomive në rajon që të zbatojnë tërheqësinë e tyre për investime direkte të drejtë për drejtja nga jashtë. Rajonet tona kanë potencial të madh për zhvillim të mëtejshëm, do të kërkojmë dim që të bëjmë këtë rajon ton të jetë burim i energjisë ripërtritshme për qytetarët ton dhe për armërin e gjelbër dhe energjetike në kontinentin evropian të përgjithshëm. Ne kemi për detyrë të bëjmë gjithçka që është e domosdoshme që të njihen burimet në rajonin ton për tranzicionin e gjelbër në Evropë dhe do i ftojmë edhe Bashkimin Evropian edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës të jenë pjesë e zhvillimit të këtyre burimeve. Ky është kontributi jon ka tranzitimi evropian i gjelbër. Më lejoni të përmbyll këtë me dy gjëja. Vullneti i fuqishëm politik dhe mbështetja që morëm nga shtetet në rajon për një impuls të ri dhe për ribrendim të bashkëpunimit rajonal me më shumë dinamika dhe për efekte më të fuqishme është nisme jonë autentike dhe
vetë tregojmë një leadership të qartë sa politik dhe kujdes për avancim të bashkëpunimit, për të cilin këtë herë kemi edhe një program të veprimi dhe jam i bindur se kjo do të njihet si nisme për nder, për respekt dhe për mbështetje si në Bruxelles ashtu edhe në Washington. Si shtesë, e konsideroj se ky bashkëpunim rajonal mund të bëjë një kontribuim serioz në relaksimin e marrëdhënieve politike në rajon. Jemi të hapur për gjithë nismet të cilat ecin në drejtim të fuqizimit të bashkëpunimit rajonal dhe të cilat përshpejtojnë procesin e integrimit në Bashkimin Evropian të gjithë vendeve nga Ballkani Perëndimor. Kjo është një proces autentik i përbashkët të Republikës së Maqedonisë së Veriut, Shqipërisë dhe Serbisë. Mirë, po prej fillimit them se nisma është e hapur për gjithë shtetet nga Ballkani Perëndimor. Prandaj edhe një herë së bashku po i ftojmë dhe i inkurajojmë kolegët tanë që të bashkohen për shkak të popujve tonë, gjithë jemi ne Ballkan, gjithë jemi ne Ballkan Perëndimor dhe evropian, të krijojmë një vizion për zhvillim real për përfitime dhe për të gjithë qytetarët tonë ta bëjmë këtë që të jetë pjesë e përditshme të qytetarëve tonë përmes tregut të përbashkët për të gjithë. Me këtë frymë të fuqizojmë bashkëpunimin në të rajonin dhe të vazhdojmë të japim gjithçka që kemi që kjo të ndodhë. I falënderoj veçanërisht nderës që më bëtë gjithë nga komuniteti i biznesit, nga vendi, rajoni, nga Serbia, nga Shqipëria, por edhe nga gjitha shtetet tjera të cilët janë këtu prezente. Ju falenderoj, ju dëshiroj që të keni një ngjarje të suksesshme dhe biseda frymëzuese. Faleminderit. Faleminderit kryeministër Zaev. Ekselenca juar, kryetori i Republikës së Serbisë, Aleksandar Vučić.